Ju njohi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Tirana zyrtare vendos tash përsoj tonën ndaj Serbisë. Përmes rriteve sociale, kryeministri Edi Rama i kërkon Beogradit lirimin e tre punojësve të policisë kosovare të rrëmbyer në territorin e Kosovës, sikurse pretendon Prishtina. Shefi i qeverisë shqiptare kujton Serbisë se kjo do të jetë java e rikthimit të akullit mes nesh nëse ata nuk lirohen. Krasaj nuk munguan dhe mesazhet ndaj kryeministrit Albin Kurti për uljen e tensioneve në veri, duke i hapur rrugë zgjedhjeve të reja. Albin dil nga guacka e vet izolimit dhe mos e humb veriun duke parë kudo armiqet rrethar. Koha është tani dhe po fluturon, është thirrja e kryeministrit Edi Rama. Shefi i qeverisë shqiptare i kujton Kurtit se sa më shumë këngul në të tijen kundër aliatëve, aq më shumë situata mund të rëndohet dhe ta gëzojmë një republikë të forit në veriun e Kosovës, shkruan kryeministri i Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosin të mbajnë gjendjen e emergjencës për Ballkanin Perëndimor. Vendimi është bërë i ditur para Kongresit nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden përmes përfaqësuesit të tij. Emergjenca ishte shpallur me urdhër ekzekutiv më 26 qershor të vitit 2001, por Biden i deklaratë lëshuar më 20 qershor bëri të ditur se kjo do të zgjatet edhe për te 26 qershorit të këtij viti për shkak të situatës në Ballkanin Perëndimor. The acts of extremists, violence and obstructionist activity and the situation in the Western Balkans, which stymies Veprimet e personave që kërcënojnë paqen dhe përpjekjen ndërkombëtare për stabilizim në Ballkanin Perëndimor dhe situata aktuale në rajon paraqesin një kërcënim të pazakontë dhe të jashtëzakonshëm për sigurinë kombëtare dhe politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara. Për këtë arsye, kanë përcaktuar se është e nevojshme të vazhdohet emergjenca kombëtare shpallur me urdhër ekzekutiv lidhur me Ballkanin Perëndimor. With respect to the Western Balkans. Thuhet në mesazhin e Biden për Kongresin Amerikan. Ambasadori Amerikan në Tiranë në fjalimin për mbylljes të misionit të saj në Shqipëri bën thirrje për zbatimin e reformës në drejtësi. Ajo kujtoi se ishte kjo sipërmarrje e cila hapi rrugën për marrjen e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian dhe rriti investime dhe praninë amerikane në vend. Don't stop. Keep moving forward. Step by step until you reach your goal. The United States will be with you every step of the way. Mos u ndalni, vazhdoni të ecni përpara, hap pas hapi, derisa të arrini qëllimin tuaj. Shtetet e Bashkuara do të jenë me ju në çdo hap të rrugës. Në lidhje me mundësinë për krijimin e një regjimi pa viza mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, Yuri Kim vlersoi se kjo ditë do të vijë teksa shqiptarët tregojnë se po respektojnë rregullat. He implemented that program. Over 24,000 Albanian citizens have received tenure visas. Dhe në vitin e parë që kur zbatuam këtë program, mbi 24,000 shqiptarë morën viza 10 vjeçare. This is a major step forward for travel and business links between our two countries. And as Albanians demonstrate that they are following the visa rules, I'm confident that the day will come when no visas will be required at all. Ky është një hap i madh përpara për lidhje në udhëtimet dhe biznesin midis vendeve tona. Ndërsa shqiptarët tregojnë se po zbatojnë rregullat e vizave, kam besim se do të vijë dita kur nuk do të kërkohet më fare vizë. Në mesazhin e ambasadores amerikane nuk munguan përkrahje ndaj qeverisë shqiptare për mënyrën se si e kanë trajtuar çështjen e kampit të opozitarëve iranian. Krahasaj, vlersoi se i takon vetëm qeverisë shqiptare të vendos nëse do të lejojë vazhdimsinë e tyre. Prokuria speciale thërret në SPAK ish-zëvendës kryeministin e Shqipërisë Arben Ahmetaj, mbi të rëndojnë akuzat për shpërdorim detyre, korrupsion, pastrim parash dhe përfitimet paligjshme. Ish numri 2 i qeverisë u shoqëruar nga avokati i tij, Henrik Ligori. Pak ditë më parë gjykata e lartë rrëzoi kërkesën e ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj kundër vendimit për kontrollin e vilës në Hamallaj në pronësi të bashkëjetuesit të tij, Eriola Hoxha. Në kuadrin e hetimeve, hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit zbarkuan për kontroll në disa nga pasuritë në emër të ish-bashortes Arben Ahmetajt, Albina Manshka dhe bashkëjetueses Eriola Hoxha. Gjatë kontrolleve sekuestruan 30,000 euro dhe një sër dokumentesh. Pezullohet nga detyra rektorja Universitetit të Shkodrës Luiq Gurakuqi Suzana Golemi. Vendimi morë nga Ministri i Arsimit të Shqipërisë pas akuzave për mitmarrje. Në një video të publikuar një ditë më parë në një emision investigativ, tregohet se u pagua 150 euro për të marrë një provim. Aktualisht, funksionin e rektorit do ta ushtroj numri 2 i rektoratit, Raimonda Kërçira. Aktualitet. Tensione dhe përplasje mes policisë shqiptare dhe opozitarëve iranian që strehojnë në kampin Mek të Durrës. Pas vendimit të dhënë nga gjykata me urdhër të prokurorisë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, forcët e policisë zbatuan vendimin për arrestimin rreth 70 opozitarëve iranian. Ky aksion hasi në kundërshtim brenda banorëve të kampit që akuzuan policinë për ushtrim të dhunës. Ezë disa vëlezë të mos arrestojnë futen në një makinë nature.
Ata pretendojnë se një person ka humbur jetën dhe 36 të tjerë janë plagosur. Vlezë janë tonë të smur, ata perdojnë gaz afër, edhe disa tjetër janë plagosur, pa. Ministri i Punëve të Brendshme i Shqipërisë në një konferencë për shtyp në pranitë të drejtorit të përgjithshëm të policisë Muhamet Rubullaku dha informacione mbi operacionin dhe mohoi në mënyrë kategorike për dhunë të ushtruar ndaj opozitarëve të MEK. Personi që ka vdekur sot në kamp, vdekja nuk është shkaktuar nga asnjë veprim i forcave të policisë. Ne po presim ekspertizën mjeko-ligjore. Ka pamje edhe nga policia gjatë ushtrimit të kontrolli zbatimit të vendimit gjykatës së kamp, por jam i bindur që ka pamje edhe nga vet antarët e MEK nga brenda fshatit që vërtetojnë këtë gjë. Sepse nuk është prekur qoftë edhe një antar me dorë. Çuçi hodhi poshtë pretendime se kontrolli ushtrua me urdhër Tirani duke thënë se këto akuza janë për konsum politik. Mbetet në fuqi marrëveshja e qëndrimit të tyre në Shqipëri. Ndërsa kreu i policisë Muhamet Rubullaku tha se gjatë kontrollit të ushtruar u gjetën baza serverësh. Pasi nga ana jonë u konstatuan palishmëri në raport me kërkesat e vendimit të gjykatës për sa i përket evidentimit të sallave të server dhe pajisjeve kompjuterike, gati në 17 objekte, filloi një rezistencë e organizuar e të gjithë rezidencëve të kampit MEK. Në tërsinë e veprimeve të kryera nga ana e policisë u sekuestruan 96 njësi kompjuterike, 49 laptop, 2 tableta dhe materiale shkresore. Tjere në prokurinë shqiptare, 10 mujahedin iranian të dyshuar se morën pjesë në rezistencën dhe aksionit të policisë në kampin e MEK në Mans të Durrësit. Edhe gjatë dëshmisë së dhënë organin e akuzës, ata deklaruan se policia ushtroi dhunë ndaj tyre. Policia dhe prokuria nuk kanë mundur të sekuestrojnë ende kamerat brenda kampit dhe për këtë ata janë detyruar që me një kërkesë të drejtohen përfaqësuesve të mujahedinëve për të dhënë pamje të kamerave të sigurisë. Krah asaj, prokuria është në pritje të autopsisë dhe përgjigjes analizave toksikologjike për 78 vjeçarin që kanë ndruar jetë në këtë kamp. Pak ditë më parë, policia ushtroi një kontroll në kampin opozitarëve iranian me pretendimin se nga ato godina nisishin sulmet kibernetike ndaj vendeve të tjera. Shtetet e Bashkuara të Amerikës qëndrojnë përkrah Shqipërisë për aksionin e ndërmarr në kampin e MEK në Durrës ku janë strehuar rreth 3000 opozitar iranian. Nga Departamenti Amerikan i Shtetit thuhet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e cilësojnë lëvizjen opozitare MEK si të qëndrueshme nga ana demokratike. Përjedhoi, sipas Departamentit Amerikan, ata nuk e përfaqësojnë popullin iranian, duke theksuar se ka shqetësime serioze për MEK si organizatë, përfshir akuzat për abuzime të kryera kundër anëtarëve të saj. Një ditë më parë, me urdhër të SPAK, rreth 1000 efektiv zbarkuan në kampin e MEK në Mans të Durrësit me dyshimet se aty ishin vendosur 17 servera që kryenin sulme kibernetike ndaj institucioneve të huaja. Menjëherë pas ndërhyrjes pjesëtarë të MEK akuzuan forcat e policisë për dhunë, ku përpasoi një person ka humbur jetën sipas tyre. Pas aksionit të policisë në kampin opozitarëve iranian të MEK, kryeministri i Shqipërisë niset për një tur takime zyrtare në Izrael. Përmes rrjeteve sociale, kreu i qeverisë shqiptare thotë se ka zhvilluar një takim me Gil Shet, themeluesin e kompanisë Checkpoint, lider botror në sigurinë kibernetike. Tel Aviv, një vizitë te jetë mbreslënëse në kompaninë Checkpoint, lider botror në sigurinë kibernetike, ku pata privilegjin e takimit me themeluesin e saj legjendën e teknologjisë lartë në Izrael, Gil Shet, shkruan Rama. Një ditë para vizitës në Izrael, policia shqiptare mësiu në kampin Ashref 3 në Mans të Durrësit, nga ku dyshohet se opozita iraniane niste sulmet kibernetike ndaj institucioneve të huaja. Ky aksion hasi në rezistencën opozitarëve iranian. Politik. Ish kryeministri demokrat Sali Berisha e konsideroi ndërhyrjen në kamp një krim të shëmtuar dhe dhunim flagrant të gjitha ligjeve dhe konventave. Në një deklaratë për mediat, ai u shpreh se policia nuk mbajti asnjë proces verbal për dokumentet dhe objektet që konfiskoi në kamp. Ai akuzoi qeverinë për dhunë ndaj opozitarëve iranian, ndonse pranoi se mund të ketë persona të infiltruar mes tyre përfshirë dhe terrorist. Dënojmë ashtrosinë më të madhe. Terrorin fizik, psikologjik, të gjithanshëm të ushtruar ndaj mujahedinve. Dënojmë ashpërsinë më të madhe, dhunën e egër fizike, e cila ka patur pasoj gjertani një të vdekur, me plagë të shumta, dhe mbi 40 të plagosur, një pjesët cilve janë në spitalit e vendit. Si pas Berishës, akuzat e formuluara nga prokuroria apo policia kërkonin hetim, por nuk mund të bëheshin me një reprezalje masive ndaj refugjatëve iranian mes tre në Shqipëri. Sulmi ndaj MEK u kthyej në përplasje politike edhe mes shumicës në pushtet dhe opozitës në kuvendin e Shqipërisë. Ish kryeministri demokrat Sali Berisha akuzoi qeverinë dhe policinë për dhunën ndaj opozitarëve ku përpasoi një person dëroi jetë. Ndjem sot mujahedin sepse qeveria amorale e këtij vendi
vrau në buk të vetë, në shtret të vetë, një luftëtar lirie. Për këtë, krye demokrati kërkoj dhe doreqin e Ministrit e Punve të Brendshme. Ndaj dhe denoj kërkoj largimin e me një eshëm për Ministrit Brendshëm. Kërkoj të mbajmë një minutë heshtje për martirin e liris. Ishte Sali Berisha. Për kreun e grupit parlamentar të socialistëve Tauland Balla, deklaratat opozitës synojnë vetëm përdorimin e kësaj ngjarje për qëllime politike. Sipas Ballës, nuk i takon kuvendit të ndërhyjë në çështje të sistemit të drejtësisë. Ky që bën sikur i dhe embargu për atë që po heton drejtësia shqiptare, bën njëjtën gjë sa herë që drejtësia bën detyrën e vet. Kuvendi i Shqipërisë as nuk mund të përfshihet dhe as nuk mund të ndërhyjë në çështje që i takojnë vetëm drejtësisë. Kryu i grupit parlamentar të socialistëve ka sqaruar se ndërhyrja në kampin e mujahidinëve erdhi vetëm për shkak të kërkesës së prokurorisë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kjo është një çështje ku policia e shtetit ka zbatuar fjalë për fjalë dhe pikë për pikë vendimin dhe urdhrin e prokurorisë dhe në rastin fjalë të një institucioni tek i cili gjithë kemi besim, sikurse është Prokuria Speciale Antikorrupsion dhe kundër krimit organizuar. Ishte Tauland Balla. Ish kryeministri demokrat Sali Berisha e konsideroi ndërhyrjen në kamp një krim të shëmtuar dhe dhunim flagrant të gjitha ligjeve dhe konventave. Në një deklaratë për mediat, ai u shpreh se policia nuk mbajti asnjë proces verbal për dokumentet dhe objektet që konfiskoi në kamp. Ai akuzoi qeverinë për dhunë opozitarëve iranian, ndonse pranoi se mund të ketë persona të infiltruar mes tyre përfshirë dhe terroristë. Dënoi me ashpërsinë më të madhe terrorin fizik, psikologjik, të gjithanshëm të ushtruar ndaj mujahidinve. Dënoj me ashpërsinë më të madhe dhunën e egër fizike e cila ka patur pasoj gjertani një të vdekur me plagë të shumta dhe mbi 40 të plagosur, një pjesë të cilëve janë në spitalet e vendit. Sipas Berishës, akuzat e formuluara nga prokuroria apo policia kërkonin hetim, por nuk mund të bëheshin me një reprezalje masive ndaj refugjatëve iranian mes tre në Shqipëri. Opozita shqiptare kërkon nga qeveria të tregojë vëmendje ndaj pasojave të rreshjeve të shiut, veçanërisht në juglindje të vendit. Nga Partia e Lirisë thuhet se ka mungesë vëmendje nga ana e pushtetit qendror për fermerët e Korçës. Ismeralda Seidolli, në emër të opozitës, shpreh shqetësimin se përmbytja e qindra hektarëve tokë së bashku me dëmtimin e kulturave bujqësore ka shkaktuar edhe një dëm të madh ekonomik për fermerët. Sipas saj, ky investim deri në këtë fazë është i pakthyeshëm. Si rrjedhoje kësaj situate, fermeri Korçës sot ndodhet në mëshirë të fatit. Përmbytja e qindra hektarëve tokë së bashku me dëmtimin e kulturave buqësore ka shkaktuar edhe një dëm të madh ekonomik për fermerët. Investimi financiar i fermerëve deri në këtë fazë është i pakthyeshëm. Thirrja ndaj Ministrisë së Bujqësisë është për të ngritur një grup ekspertësh për të bërë vlerësimin e dëmit ekonomik të fermerëve. I bëj thirrje Ministrisë së Bujqësisë të ngrejë një grup ekspertësh për të bërë vlerësimin e dëmit ekonomik të fermerit. I bëj thirrje instancave përkatëse për mbështetje shtesë financiare dhe këshillim profesional për fermerin, si dhe ndihmë nga institucionet qeveritare për të përballuar këtë sfidë dhe për të ristrukturuar aktivitetin bujqësor në mënyrë që të siguroj qëndrueshmëri ekonomike për të gjithë fermerët dhe të ardhmen e tyre. Ekonomi. Opozita shqiptare apelon caktimin një minimumi etik për 200 eurosh. Ish kryeministri demokrat Sali Berisha kërkoi që qeveria t'i referohet analizës avokatit të popullit mbi këtë çështje. Është pa diskutim një përgjigje e situatës emergjente në cilën ndodhet Shqipëria. Nga kjo pagesë përfitojnë mbi 85% e pensionistëve, përfitojnë të gjithë familjet në ndihmë ekonomike të cilët marrin një mbështetje qesharake maksimumi 8.000 lekë. Në një konferencë për shtyp, ish kryeministri Berisha nga Selia Blu listoi disa nga argumenta sepse qeveria i ka mundësitë financiare për arritjen e këtij standardi. Ai disponon Shqipëria sot këto fonde. Unë ju garantoj se Shqipëria këto fonde i disponon plotësisht, por kjo kërkon të mos abuzoj me taksat dhe parat publike siç po abuzon në mënyrë të papërmbajtur.
Ish kryeministri adresoi dhe një seri kritikash në qeverisë për mënyrën se si po e menaxhon situatën hidrike në vend në kushtet kur hidrocentralet janë mbushur plot. Dhe pritet 2-3 ditë të ardhshme të shesi një sasi kolosale energjie, sepse digat janë plot. Janë plot. Përsëri me një çmim 30-60 euro më të lirë se çmimet e bursave. Ishte Sali Berisha. Opozita në Shqipëri bën thirrje për të ringritur protestat. Në një konferencë për mediat, ish-kryeministri demokrat Sali Berisha apelon në marrjen e masave për të caktuar një minimum jetik prej 200 euro. Bashkitë paguajnë më shumë për një qen, paguajnë 60.000 lek për një qen dhe paguajnë 40.000 lek për një njeri. Tek qeni, mos kujtoj se i mërë qeni, i marrin vet ata, po si shumë se ta i vjedhë, ato asë qeni shkrej si bia asgjë. Ne duhet ta mbroj me forcë çështje minimumit jetik, një çështje që jep një impakt të menjëhershëm, nuk duhet ketë shqiptar, që të mos ketë 200 euro në muaj. Thirrja e liderit të Selis Blu është të qartësohen edhe zgjedhësit për skandalet e kësaj shumice në pushtet. Në 9 muaj vidhen 122 miliard lek, në 12 muaj kjo shumë është 150 miliard lek, pra nuk shkon kur tek 1/3 e tyre. Ne duhet ta mbrojmë këtë, e kemi premtuar gjatë fushatës elektorale, por ka një bazë tjetër, minimumi jetik është i sankcionuar me ligj në çdo vend. Deklaron kryedemokrati Berisha. E përcia e lekut shqiptar ndaj monedave të huaja vijon të ndikojë në uljen e çmimeve të produkteve të importit. Një pjesë e tyre sot po blihen më lirë në tregjet e huaja, ndonse kjo rritje ende nuk është reflektuar në tregun e brendshëm. Në krahasim me një vit më parë, kursi këmbimit të euros në raport me monedën shqiptare pësoi një rënje me të paktën 4% krahasuar me 10 ditën e parë të muajit qershor dhe me rreth 12% krahasuar me një vit më parë. Nga Banka Qendrore është nënvizuar se forcimi i lekut ka qenë një nga arsyet sepse Shqipëria pati më pak rritje të çmimeve në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Në tregun e këmbimit valutor, sot 1 euro në Shqipëri u këmbye me rreth 108.4 lek, ndërsa 1 dollar me 99.4 lek në shitje. Banka e Shqipërisë vlerëson si pozitiv në ekonomi e përsinë e lekut shqiptar ndaj monedhave të huaja. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, në takim përmbylljes me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, tha se tregu valutor ka funksionuar normalisht gjatë dy viteve të fundit. Për Seikon, të dhënat e bilancit të pagesave tregojnë një rritje të konsiderueshme në investimet të huaja direkte, të të ardhurave nga turizmi, rritje të eksporteve në total, si dhe një rritje të remitancave në krahasim me vitin e kaluar. Edhe shefi i misionit të FMN-s, Anke Weber, vlerëson se forcimi i kursit të këmbimit është në linjë me rritjen e eksporteve dhe përmirësimet strukturore në bilancet e jashtme të ekonomisë shqiptare. Në këtë kontekst, ajo nënvizoi se ndërhyrja në tregun valutor duhet kufizohet në kushtet e çrregullimit të tregut duke ruajtur rolin e kursit të këmbimit si amortizues goditjesh. Punojësit e kompanive fasone në Shqipëri më të prekurit nga forcimi i lekut dhe zhvlerësimi i euros kanë dalë në protestë. 70 prej tyre në qytetin e Fierit kanë shprehur shqetësimin se ka rreth 2 muaj që nuk marrin pagat. Disa prej tyre deklarojnë se prej një viti në këto biznese kanë filluar vonesat në shlyerjen e detyrimeve. Kemi 2 muaj edhe 10 ditë pa marr pagat. Na hodhën në rrugë të madhe pa asnjë arsye, pa asnjë motivacion. Ata kërkojnë ndërhyrjen e shtetit për zgjidhjen e situatës krijuar. Jan pa punë, çunat pa punë, burri pa punë, me këtë rrugëshe. Punëtorët e tjerë u lekujduan unika, u shkëputa në fund marsit edhe ai më tha mua do nuk mi dha. Në përballimin e saj, qeveria premtoi një seri masash lehtësuese. Një prej tyre është se deri në mars të vitit të ardhshëm eksportuesit nuk do të paguajnë tatimin mbi fitimin. Krah asaj, pritet të ketë një rimbursim të tatimit mbi vlerën e shtuar për eksportuesit brenda një afati 30 ditor. Sociale. Publikohet 17 minuta pas fillimit testi i fundit i provimit të maturës shtetërore në Shqipëri. Edhe ky test nuk arriti të shmangë dekonspirimit. Pavarësisht publikimeve të vazhdueshme të provimeve gjatë kohës së zhvillimit të tyre nga Ministri i Arsimit e Viskushi, është thënë se nuk është cënuar besueshmëria e provimit dhe se synimi i publikimeve është vetëm për qëllime politike. Mbi 30.000 maturantë që prej orës 10 i nështrohen testit të lëndës me zgjedhje, ditën e diel u shpallën rezultatet e maturantëve në provim në gjuhën shqipe dhe letërsi. Kalueshmëria është 98.38% dhe me notën 10 janë vlerësuar rreth 5.73% e maturantëve. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.